në Pallatin e Kuq ose Historia e Gurit është cilësuar si një ndër romanet më të shkëlqyera në letërsinë kineze. Po cila është kjo historia? Një komunitet i tërë grash dhe vajzash, të lumtura por dhe fatkeqe, konkubina dhe zonja, shërbëtore, gjithashtu por dhe të dashura midis tyre. Një komunitet i cili flet për fatrat e ndryshëm të njëri tjetrit, autobiografika brenda, drama gjithashtu, tema të caktuara në kontekstin e Kinës së kohës shekullit të 18. Por ky roman, voluminoz në dy vëllime, ka dhe një histori shumë interesante dhe rrëshkrimesh. Ne do të flasim pikërisht për këtë libër, Ëndër në Pallatin e Kuq, me përkthyesin e këtij romani, Diana Çulin. Diana, mirë se erdhe në vitrin e librit. I libri i jashtëzakonshëm. Është një vepër e jashtëzakonshme nga ana letrare, nga ana artistike, nga vlerat filozofike, nga përshkrimi që i bën Kinës. E njohim Kinën, një Kinë të panjohur për ne. Por kuptojmë se është Kina ashtu duke lexuar këtë libër, por rrëfehet nëpërmjet historisë të mrekullueshme. Në qendër të romanit është një djalë, Bao Yuya, që duhet jetë vetë shkrimtari kur ishte i ri, dhe ai e tregon ato që ju përmendët, ato histori që me të cilat ai ishte në kontakt. Diana, nga cila gjuhë keni përkthyer se ju lëvroni disa gjuhë? Nga anglishtja, sepse kinezët zyrtar autorizojnë këtë gjuhë për të përkthyer ky roman, ky autor, dhe do thoja vetëm një kuriozitet që në anglisht e ka përkthyer një anglez, një David Hawke, i cili mbasi punoi 30 vjet për ta përkthyer. Ai tha nuk e dia e vlejti jeta ime për ta sjellë librin ashtu siç duhet. Është interesante të dim se si ka qenë kia në shumë interesante marrëdhëniet e njerëzve, mund të më bëri përshtypje për shembull një kur e përkthenja një pjesë gjykatat që kishin në atë kohë, që te kinezi më i varfër fshatari mund të shkonte të ankohej, por je brenda një jete të panjohur për ne, po dhe të njohur nga ana njerëzore. Unë lexova pak dhe për dorëshkrimet, fillimisht që janë ruajtur dhe më pas deri në Odisenë e Botimit. Fundi i romanit, se shkrimtari vdiq shumë i ri, vdiq 80-40. Mbi të 40-ta, di që ri nuk arriti ta mbaronte këtë epope, se libri në të vërtetë është 5 vëllime, është i gjatë, dhe fundin janë përpjekur disa që ta bëjnë, derisa më në fund ka marrë këtë formë. Përfundimi fare, vëllimi i fundit ka një pjesë që u bën në bazë të dorëshkrimeve dhe të shënimeve të autorit. Aty brenda ka mitologjinë e Kinës, ka besimet e tyre, ka sjelljet e njerëzve, kupton dhe shumë gjëra të kinezëve sot. Se ne duhet ta lexojmë këtë libër. Do ta lexojmë siç lexojmë të gjithë klasikët e mëdhenj, siç lexojmë gjithshkrimtarët europian apo amerikan apo të botës, për të njohur një vend kaq të madh saç është Kina dhe letërsinë e tij dhe për të kulturuar edhe vetë. Faleminderit Diana. Ju lutem, faleminderit. Julio Cortazar është një shkrimtarët më të mëdhenj të letërsisë argentinase dhe të mbar popujve që flasin në gjuhën spanjolle të shekullit të 20. Është një shkrimtar i jashtëzakonshëm, vuri vulën e vet të shkëlqimit kudo ku shkroi, në novela, tregime, në ese, në drama, por edhe në skenar filmash. Ne do të flasim pikërisht në vitrinën e librit për dy vepra të cilat janë përkthyer në gjuhën shqipe nga dy emra shumë të njohur, Bashkim Shehu dhe Aurel Plasari. Tregime, në dy vepra të tilla, me Gent Çoçolin sot. Gent, mirë se erdhe në vitrinë e librit. Faleminderit për ftesën, Monika. Një shkrimtar i madh i Amerikës Latine. Po, vërtet i madh. Argentinës, apo jo? Ai ishte një hero për brezin ton, flas për 89 kur ai botua, jo vetëm për mua, por edhe për shumë lexues që nuk kishin ambicie fare për të qenë as përkthyes të ardhshëm, as shkrimtar, as kritik. Ai diti që edhe tema të rënda, siç ka qenë diktatura apo zhduket masive, apo torturat, të cilat janë si rrethet e errta në tregimet e tij, ai ka ditur që t'i japi fuqinë e jetës përballë kësaj. Është quajtur si mjeshtër i tregimit modern. Pse? Është mjeshtër vërtet i tregimit modern, sepse me një shekull të jashtëzakonshëm, siç është shekulli 20, për tregimtar, për mjeshtra, që mund ta fillojmë me Çehovin, mbretin, apo me Hemingwayn, që të themi vuri një piket të jashtëzakonshme. U vendos në Francë, ndërsa sot ne gjejmë varrin e tij pikërisht në rrugën e Montparnasse, apo jo? Cortazari mund të themi që ishte një shkrimtar ndërkombëtar që ku lindi? Lindi në Bruxelles, nga prindër diplomat, të cilët për arsye të ndryshme u ndan nga njëri tjetri dhe Cortazari vazhdon një jetë larg kurorës familjare, por duke mprehur shumë gjëra. Intuitën, instiktin, shijet, artin e vetë. Temat e ti shpesh është Parisi, rrugicat e ti shpesh misterioze, ngarkuar me mite, por që te Cortazari të shmitizon, duke u bërë shkasë për mitet e reja, mitet e metropoleve. E lumtur që e sugjeroj për teleshikuesit dhe për dashamirësit e librit, pikërisht e largëta dhe tregimet të tjera,
Në përkthimin e shkëlqyer të emrave të njohur si Aurel Plasari dhe Bashkim Sheu, faleminderit Gent që na i solli tani. Faleminderit shumë Monika. Titujt tanë nderuar teleshikues, i gjeni në aplikacionin ton Panair Shopping, mjafton të klikoni aty me emrin e autorit, me titullin e librit, por ositeni futeni në shport dhe libri do vi me njëra aty ku ju ndodheni.